Topat i-am tot cumbas. Tot nu. Ca istoria topave și ca încep cadrul vilaiete. De moment ce ești curiu al circândosul de știza colonia flamurii, dar scoate că i-am vedea cadrul topat în șeșine flamurii și am simbolica de cadrul vilaiete vârșitare. Bun, de lige la istorie na pavarsist. Nu coșe, are și parașicon, are și școlaria. Ce formând pa cum prepara. Ca drei Damiani, de aici. Oba, nu că eu și Lidia, domnșoase, domnșoase dicet piesa cu robinave. Po. A marketi da teatra, că mund să bem un consim. Po. La ta besoi de acord, nu? De zgjerojm școlaren. Po, tamam. Ne bëjm çelifme. Po, zgjerojm școlaren dhe lidhim kavarsin me luftën përmes çështit flamurit. Kodrëbush. Dhe bashkojmë dhe investimi që duam të bëjmë në rehabilitimin e rrezikut dëshmor. Ishin premtuar që kemi bërë, domethënë po zgjerohet shkallarja. Se bashkësh zgjerohet domethënë gjithë gjatësinë edhe aty ku është shtëpia tjetër. Po po. Bëhet një bëhet tamam shkallarja ulen ulen njerëzit të rinë. Bëhet një ndriçim bukur aty, a bëhet një domoshtore. Natën duket mrekullues. Dhe nxjerrim pavarë të dëshmorit. Po rrafta tjetër. Tani këtu është edhe sheshi dhe faza e dytë e zonës historike. Po, janë të dyja bashkë, të më thëmë përveç investimit e sheshi, kalojmë në pjesën e dytë. Duhet garantuar sjellja e ati Britan. Duhet garantuar sjellja e Vincit lartë. Du t'a sirë nga jashtë që t'a prishim të pjesën e sipërme, pjesën tjetër, pjesën e poshme du t'a mbajnë publike, do jetë kronë e bashkisë. Edhe do t'a programojmë me hapsira për gjitha moshat, me një, mund tjetë shumë bukur këtu një hapsirë muzeale për, artin. Pa tjetër, është një atraksion. Është një atraksion i madh edhe turistik. Me salla për rinin, bibliotekë, internet, për të moshuarit, për kalamajt, lodra. Bëhet një qendër, e madhe qytetare këtu, komunitare. Koncepti pavarësisht të pjesës që jemi duke folur tek zona 4 topave me atë strukturën që kemi diskutuar dhe dje, parashikon dhe ndryshime të rëndësishme për rreth monumentit pavarësisë, monumenti i ikon i gjithë historisë së shqiptarëve, njëkohësisht rehabilitim të hapësirës ku është vendosur shtiza e flamurit dhe krijohen hapësira të tjera, të cilat ecin pas muzeut duke ruajtur pjesën faktikisht monumentale. Faktikisht lirimi nga këto platformat e asaj kohe do bëjnë që të zgjerohet çeshi, të ketë një park që lidhët këtu pasaj me këtë tapetin që dhejët në atë gurin e kush vësoj. Po, ja, si që të shikoni ishte paraqitur në këtë render, ku është të vendosur dhe digitalizohet me një aspekt tjetër vendi ku është shtylla kolona e flamurit dhe pjesa e monumentit, ndërko që ka hapësira të tjera publika që shvillohen mbas monumentit të pavarësisë, duke krijuar një pjesë që e ka krijuar arkitekti në pjesën gambas direkt monumentit ku krijon një vij uji. Kjo pjesa këtu që është shkuptuar si stacion autobuse, ajo është hapësirë pedonale i hidhur, që është edhe një lloj po themi evokimi tempullit të historisë, por në gjithë kohë mund të përdoret për panajire libri, panajire për treg artizanal, për treg tematik gjatë gjithë kohës dhe jetëson sheshi edhe për produktet e zonës, domthonjë një treg që është permanent, por që ndrohet her pas here ose hapet fare për aktivitete, për koncerte, për absolutisht po, kryer një hapësirë gigante për marrë. Në ndërkohë te i vazhdoj me zonën historike. Atëherë mund të provoj të shpjegoj që këtu pjesën e zonës historike ka qenë një nga ato diskutimet e pafund që zona historike u bë vetëm gjysma, pjesa tjetër ka ngelur. Ja, këtu këtë kjo duhet të vijë shkallarja palasave. Aty duhet patjetër një rikonceptim për ta lidhur me shkallarin që të vijë gjithë historia
pa tjetër, të lidhen të dy fazat më të rëndësishme të historisë. Historia pavarësisë dhe historia luftës nacional-shtetitare. Përkohë që flasim këtu, ne nisim t'ja shpjegojmë që është paraqitur në mënyrë më skematike. Ne kemi mbaruar pjesën më të madhe të rrugës Justinë Godard dhe të gjithë elementet e tjera të e përfunduar. Po, kjo është pjesa e përfunduar, ndërkohë që tani jemi në investimin tjetër, që i bashkohet pjesës investimit të Sheshit Kamurit, që fillon në zonën përreth Rrotull Sahatit, aty ku kanë qenë merkato karakteristike e qytetit, me gjithë zona e dyqaneve që kanë qenë në atë kohë, rruga e Brejve, rruga tjetër që anashkalon të gjithë investimin e zonës e kësaj pjesës së dytë që është rrugë pedonale, dhe njëkohësisht rruga në drejtim të spitalit dhe në sheshin para bashkisë është pjesë e këtij investimi, duke rehabilituar dhe fasadën e pallatit 6-kat, që është kjo hapësira këtu për t'i dhënë dhe sheshin para bashkisë. Sheshin e ri para bashkisë. Po, që është pjesë e këtij investimi që vlera e cilit shkon drejt 8 milionë euro. Të dyja së bashku. Kjo është koncepti që kanë bërë në sheshin para bashkisë duke vendosur një shkallar e cila është akoma duke u parë, ishte një variacion i Times Square për parë për të ulur dhe për të qëndruar krijuar një shesh pushimi për të parë objektin para bashkisë me revitalizim të gjithë hapësirës dhe krijimin e një hapësire pedonale pa trafik në gjithë shesh. Është vërtet një projekt shumë cilësor dhe që besoj që në fundin e vet do të japi përfundimisht një zgjidhje të të gjithë zonës historike për ta krijuar si një pol. Gavierin edhe diskutuam edhe për këtë pjesën e qendrës, të qendrore, që besoj mund tjetë me atë gurin e kush, atë në meri shqiptar, atë të bukrin edhe për t'i krijuar një vello uji në mënyrë të vazhdueshme. Jo është atërvan që hidhen për tjetë, po një vello uji të tjetë gjithë kohës me shkëllqim, ajo dhe është simbolika e sheshit Kamurit. Edhe po, edhe me tembullin pastaj që mund tjetë një kombinim kujtesi gjithë. Gjithë kjo, planon hapësirë publike drejt kryeveve, me duhet bëjmë një program të mirë me këto, me zona të ndryshme për gjitha moshat, ku ka mundësi të bëhen një gjë fantastike, me bibliotekën e qytetit, me galeri arti të qytetit, me koleksionin e arti të qytetit, me hapësirat. Absolutisht, absolutisht, po. Tu kjo hapësirë është shumë interesante. Konferenca e për bëhet një qendër komunitare, kulturore, artistike, patjetër. Artuese, patjetër. Dhe për fëmijët, një hapësirë e bukur për fëmijët këtu është fantastike, me lodra, me është vërtet Xavieri, arkitekti që është marrë në projektin, ka qenë personalisht bashkë me mua këtu. E kemi parë të gjitha hapësirën nga brenda, kemi ngjitur në të gjitha katet e godinës për ta parë se si mund të përshtatet me sheshin, njëkohësisht shkuam deri tek varrezat e dëshmorëve së bashku me të, për të parë sheshin nga sipër dhe për të dhënë konceptin që përfundimtar që ai do të mbaroj. Ai mendon që në këtë pjesën ku mund të krijohen shkallë ose hapësira për të kaluar njerëzit nga njëra pjesë e sheshit të Kamurit në pjesën e zonës historike në mënyrë të integruar, dhe është duke përpunuar gjithë këtë që ju sapo thak për ta përshtatur me pjesën tjetër të gjithë investimeve. Absolutisht po, e gjitha. Gjithë kjo pjesa këtu që kanë ngelur dhe që diskutohet ka shumë, do thonë ja, shikoj zona historike, mbaroi po këtu gropat janë akoma tek sheshte kapelja, siç e quajmë lënjatët, sheshim afër muzeut historik, por me këtë investim të ri, gjithë kjo hapësirë deri tek rruga tek sheshi para bashkisë, te vetëshërbimi që është i famshëm i qytetit, rehabilitohet tërësisht dhe jep një të njëjtin imazh me cilësi investimesh të njëjta me ato që janë në pjesën tjetër të zonës historike. Pra pavarësisht se diskutimet janë pafund, sot ka mbritur fillimi i punimeve për këtë pjesë të rëndësishme të këtij projekti që vlonjat dhe presin rruga ka shumë dëshirë. Në parë sistemimi me ndërimin e ndarjes në mes në një gjë se shumë hapëdare. Po, edhe stimulon edhe nga në Rumunia këtu. Ndërkohë do rehabilitohet komplet, jo? Po, kulla e Sahatit, që ka pas një problem strukturor, për cip ashtu e që ne kemi ndaluar trafikun e makinave prej kohësh, për ashtu e të qedimit të një pjese në pjesën veriore të rrugës në valon gjithë me kullën e Sahatit, ka një projekt për rehabilitimin edhe të godinës së Merkatos së vjetër, e cila do të jemi të diskutuar nëse do të lëmë treg, apo do jetë një objekt privat
siç ka qen deri tani. Këtu, mbas pallatit aktual që ndodhet, i cili është një pallat banimi, kalon rruga që vjen nga godina e duhet bërë dhe ri zënjeni kompleti po, po, pa tjelë që ti integrohet në projekt. Këtë të këtë gjitha betonale, ku nuk do këtë asit që e këllim në mjetësh, rruga kalon nga mbrapa dhe është rruga që vjen nga spitali, do të mbri, do të kaloj të gjithë trafiku i mjetëve në pjesën e mas. Njësoj, me gurë, në të gjithë në mobilim urban, në të njëtën dizenjim, dhe do jetë një apsirë publike. Edhe të besojt kalatë një po, është pjesë e ndryshimit të strukturës. Jo, për ta integruar edhe këtë, se së më rrikë si bëgën të komunizmë. Si e? Atëra investime bërim edhe këtu, ka këtu ka qenë stacioni Vajguri i vjetër, këtu ka qenë dyqani i Vajgurit, është ngjitur me këtë godinë karakteristike të brejve, e cila gjithashtu, po, restaurimi godinave ka mbaruar, prerja ka pas disa shtesa, për shkak kjo është një godina që është ndërtuar në këto 30 vitet e fundit dhe është prerë pjesa që ndërhyet e rrugë, e gjitha, me të njëti standart, dhe vazhdo dhe i mbrapa, po, vazhdo dhe i mbrapa, ndërko që nga mbrapa kalon rrugë automobilistike, është rrugë e re, cila nuk ka ekzistuar asnjëherë, dhe është një lloj bypassi, njerëzit që jetojnë në të lagjet, kanë mundësi të futen në përshpitë të tyre, pa që nevoja që të kalojnë për një zonë sektorike, këtu, kalon rruga dhe kalon bas pallatit, duke prishur një pjesë të bërgjinave. Me këtë konstitucë në gjithë gjithë zonë historike. Absolutisht, me këtë mbyllë pjesa më e rëndësishme e investimit. Pavarësisht se në planet urbanistike, në planet që miratuan së bashku, pjesa e zonës historike ka shtrirë më të gjerë dhe ne do të vazhdojmë që të ruajmë. Absolutisht kjo kolonizohet e gjitha. Dhe me çeshim para bashkisë me gjithë pjesën e rehabilitimit të fasadave të godinës së gjashtëkaqit dhe objekteve të tjera, absolutisht jep jetë gjithë hapësirës publike të krijuar që do të dhe ka filluar të ketë impaktin e vetë tek bizneset e shumta që kanë filluar të hapen. Është janë investime të cilat jo vetëm që e bëjnë qytetin më të bukur, por në fund fare krijojnë punësim, krijojnë hapësira të reja për të filluar biznes, të cilat i shëndejnë rritjes ekonomike. Dhe janë investime nga ato që deri sot e kanë studifikuar, ku Lungomarja ka qenë modeli i parë dhe më pozitiv, por nuk është mbrapa qendra historike. Objektet kanë filluar ditë pas ditë të jepen në përdorim. Pa tjetër, po, kanë filluar të gjithë të rehabilitojnë, të sistemojnë, të të përdorin si hapësira për të pasur bizneset e rrallës. E gjitha, dhe hapësira në basë muzeu, do rikryojnë sheshe publike për të vizituar naturistë. Okej, super.